Pasi ne dim që përgjithsisht të gjithë turistët që vinë në qytetin e Vlorës vinë për turizmin e detit, të plazhit dhe pjesën nga ora 11 deri në orën 5 pasdite ne kemi të mbyllur dhe hapim në orën 8 deri 11 paradite dhe pasdite nga ora 10 nga ora 17 deri në orën 22 siç po shikoni këtu tashti. Rezultatet janë të dukshme, vizitorë të rinj. Njerëz plot. Njerëz jashtëzakonisht. Shqiptarë të gjithë apo ka vetë uaj që kanë interes? Shqiptarë, se unë nuk i quaj dot kosovarë dhe jo maqedonë, janë të në 85% janë shqiptarë. Në këtë periudhë pasaj të huaj të vinë përgjithsisht në periudhën e majit dhe në periudhën e shtatorit fetarit. Ndërkohë ka gjithmonë një njerëz që shoqëron, shpjegon. Patjetër, patjetër. Është stafi i vogël, pak më edhe është të gjithë janë përkushtuar, kemi Ciceron, po muzeu ka dalë në dritë ama. Po patjetër. Ne kemi sinqert pak numri i vizitorëve ka është në rritje. Edhe një nga këto efekte është patjetër edhe performanca e gjithë zonës. Vetëm që më bëri përshtypje e kishte mbylluar derën e balkonit. Kam përshtypjen që ai duhet të jetë vendi më i mirë për Instagram. Se TikTok e Instagram ja u bëjnë më të vizitueshëm pastaj. Neve mbajmë të për të mbyllur, kemi një problem teknik në fakt, pasi si shka ka të ndhe inxinjerët që janë marrë me restaurimin e godinës, që nuk janë shumë të sigurta. E para, edhe dhe pasaj do kishim i dyndje të jashtë akoshme dhe do kishim ko pasaj të të shërgjën. Për shpjeguar historinë. Shpjeguar historinë. Mua më pëlqen shumë hapësira e oborit dhe është rikonceptuar me gjithë nispëtarët e pavarësisë, me ndryqim mbi secilin emër. Ata janë firmëtarët, janë 40 firmëtarët, kurse buzët, që fat janë ministrat e qeverisë të parë, disma që marrin pasaj në etapa ndryshme të qeverisës e tipë, pati ministrat të ndryshme. Kurse firmëtarët janë ata që shikoni, është një gjetje estetike realisht e bukur. Hap debat special, e debat estetik, e duhet ishin ashtu, jo pse janë shumë që gjithë shumë shumë interesante të kjo. Gjithësësi, muzeu ka nevoj për sëri të rinovohet. Pa tjetër, në fakt, roli një muzeu është që të ruaj, të mbaj mirë objektet që ka. Po me jetë të, nga pripamja ekspozimit të objekteve, besoj, shumë shpet, jemi në i kontakt të vazhdushme me Ministrinë e Kulturës, me Zojin Margareti, kështë qënëvarët nga Ministrinë e Kulturës, dhe shpesoj, si vetë kemi në janarë, kemi 180-vjetorin e lindjes Ismail Qemanit, babajt kombis shqiptave, shpesoj që do të ketë një të pak në të ketë një projekt. Ju dhëtë mbarë edhe ju shtofshin njerëzit në muzeun më të bukur në Shqipëri. Falem dhe ju në promovoni, edhe vini shpeshe të pakën në saj e kemi bërë. Falem dhe.